Po, valloj, me mujt me jau pagu me jetë, jau jep jetën teme, më falni. Veç muj me ju kërku falje, më falni. Nëse doni me të numni, lemni edhe këta fëmijë, se nuk, o kam, nuk jam mirë. Pik t'i rosë, nuk jam të mujt me përballu në këtë punë. Pasha dy evlatë, pasha një Zot që e kam i kry, nuk jam letë të e përballu këtë çështje. Më falni. Nëse më lejohet me u drejtuen. Po, mund të shme të ka të drejtuarit një kërku falje, është njerëzore. Po më falni. Më falni që ka ndodhur. A, nuk, dhe që është të dhënë mbrojtja, tash ju lejohet. Po. Kemi pas raporte të mira. Po, pa të me dëgju. Me nxjerrjen e Alës, çfarë raportesh ke pas? Shumë i kom pas një lërë. E kom dashtë babën teme dhe Po, me të ndjerin, mikrofoni është lëshut, mikrofoni është lëshut, nëse nuk di se s'po ndëgjosh. Është që mund E do, rrite pak ma afër që të ndëgjoj palët atje. Po, me Alin i kom pas raporte të mira, e kom llogarit si babën tem. A po ndëgjohet tani? Po. Po. Edhe avokati mirë. Thot, me të ndjerin e Alit çfarë raporte keni pas, atë kemi pas raporte të mira, e kom dashtë dhe llogarit si babaj të mund, na e dën, një pallon. I akuzuari po e evidentoj në këtë pjesë. Më falni. A ke pas ndonjë problem me Alin ndonjëherë? Jo, s'kom pas probleme me Alin. Me Alin kom pas gjithmonë raporte të mira. Do me thonë me Alin unë gjithmonë e kom, si që, qysh edhe e ceka, e kom konsideru si babë temin. Se i ka pas edhe disa karakteristika që kom mujt me majtë men unë si fëmi. Pi babës tem, pasi që baba jem më ka paralizu kur i ka pas, kur i kom pas 19 vjetë. Disa karakteristika që unë i mbaj mend si fëmi. Pi babës tem edhe i kom gjetë Alia edhe e kom pas një shoqni shumë të mirë edhe llogarit si babën tem Ali. Ka qenë si të babait tim. Po, avokat, pyetja radhës. Po më shumë në kallëzu, po dalëm direkt të data 29 11 2023, ora 21 pas 11. Po. Më shumë në kallëzu qysh erdh deri të qaj moment. Se më kanë dëgjuar po të dëmtuar. Se si erdhi deri tek moment. Po. Cili moment po i referoheni, avokat? Në kohës kur ka ndodhur vepra, në 21 pas. Po, 21 deri si edhe te ai moment koha. Po, unë jam kon në shtëpi të nejtën me Ajselin, edhe në atë kohë, do me thonë, qysh jam ko të nejtën, ka të. Vetëm pak më ngada se jemi tu e shkru. Po, më falë. Unë kam qenë në shtëpi duke ndejt me Ajselin, qysh kam qenë duke ndejt, po. Ka trokitën dera, kur ka trokitën dera, jam shku deri te shpijunka, e kom këshyr kush është te dera. Në derë, ka trokitur dera. Kam shku tek shpijunka, kështu pe thotë pa ndërhyrje shkruaj. Dhe e kom këshyr te kush është. Po, e posh që është Alia dhe shkova te Ajseli, thash Ajsel, të lutna po ja hap derën ti. Unë po bona gati edhe po dal pi shtëpisë. Ajsel, të lutem, apo ja hap derën ti, se unë po bëhem gati edhe po dal pi shtëpisë. Po. Po, më vazhdu. Po. Edhe unë në atë moment që shumë kohë të vesh, Ajseli shkoi e hapi derën, Alia hini mrena, edhe i tha e përshëndeti Ajselin, na përshëndeti mirë mrama, mirë mrama, e unë kështu vesh, thash Ali, thash, unë po heci, ju, thash, vazhdoni, thash, nejen, po dalë pe pini kafe. Pak më ngadalë, më përshëndeti edhe mua, unë i thash, Ali, unë po dal, ju? Po dal pe pini kafe, ju vazhdoni, me djalin e me, me, me nipin edhe me Ajselin. Unë po dal pe pini kafe, ju vazhdoni me nipin dhe Ajselin. Po. Edhe Ajseli, më fal, Alia tani tha, ku po do me shkuen ti? Thash, Ali të lutna, thash, nuk du me him, thash, ma fell kësoj pune, lem rahat, thash. Veç pak u po thu qësoj punës, se sqaroj pse ke thonë për për i ke sqaru. Veç pak shkurt. Po. Pyetja është, kur i referon, kur po thon qasaj pune? A po në shku në tregu, në ato tri ditë, a ke qenë me naj femër, a e po me naj shok? Jam ko, jam ko, po më falni. A keni qenë me ndonjë femër, me ndonjë shok, apo? Jo, jam ko, jam ko të një shok, se jam ko i mërzitshëm, shumë jam ko i mërzitshëm, kom pas pak për nevojë për përkrahje të një shokit, edhe ai... Ato tri ditë kom qenë tek një shok, kam qenë i mërzitur, kam pas nevojë për përkrahje të shokut. Po. A e din, a ka dyshu Ajseli se ke mashtru, ose familja e Ajselit, a ka dyshu se nëse ke kry naj vepër tjetër penale apo diçka tjetër, që kanë dalë gjithqysh me bisedu me sqaru. Jo, veç... A ka dyshu se ose familja e saj që? E ke mashtru. E ke mashtru. A kanë dyshu për naj vepër tjetër penale ose përdorim të substanca? Jo. A kanë dyshu për ndonjë vepër tjetër penale si për shembull për përdorim të substancave? Ose alkool. Jo, kanë janë bo... Përdorim të alkoolit. Janë bo marak, janë bo marak, mos më ka rëmby najkush, për ndryshe... Ata janë bo marak, mos më ka rëmbyer ndokush. Për ndryshe, pak xhelozi ka pasën, kam menu të në që Ajseli, se unë jam ko mos, mos jam ko të në femën. Për ndryshe, pak xhelozi ka pas tek Ajseli, e cila ka mendu mos kam qenë tek ndonjë femën. Nëse unë kam të pse, pse s'ke pranu me bisedu me të me vjehrritësh, me, me vjehrrin edhe me vjehrrën për këtë çështje. S'kum... Mos kam qenë Veç pak dhe ta shkruaj pyetjen, ma të përgjigjesh. Po. S'kom pranu se kur im shku me marrë Ajselin, na e kena sqaru me Ajselin, edhe Ajseli ka thotë që unë kom ja sqaru familjes teme, edhe gjithë shka në rregull. Edhe tani ka pasën vazhdimisht. Ajseli më ka thënë se unë nuk do t'ja sqaroj familjes time. Po, Nuk ka, çka ka qenë? tash më kallzove më herët që je taku me Alin ditën kritike, banesë tonë. Ke dash që ke dash me dalë edhe që s'ka pranu Alia me dalë. Masi që s'ke me mujtë me morë vesh me Alin. Ma sa kohë ty herën e dytë Alia? Kujtohet? Nështë në 10-15 minuta. Po 15 minuta. Do është pas 10 bis 15 minuta. Cili ardhi para? Ardhë Alia apo ardhë Niko? Herën e dytë. Kur janë orë të dytë. Janë orë të dytë, unë jam ko me djalë në krah, edhe u. U trokit për dere, do me thonë, kanë mshu derës. Kanë ardhë dy? Tërë, po. Unë kam qenë me, duke mbajtur djalin tim në krah. Po. I kanë mshu derës. Kanë me këshyrë me thy derën, me fjalë, jo, të mira. Kanë këshyrë me thy derën. Kanë përdorë do fjalë jo të mira. Kërcnu se kena me të vra. Kërcnu se thojza kena me të vra. Kush e ka derën? Ajseli u çu, Ajseli u çu, e çeli derën dhe është lutna ma mos e çil derën, dy tri herë kom bërtit ma mos e çil derën. Po. E ka hapur Ajseli, unë i kom bërtit dy tri herë ma mos e hap derën. Në ato momente, veç e kom ni një përplasje derës edhe bërtimin e Ajselit, a u përplas Ajseli për zidi, a u përplas Ajseli për toke, nuk e di se s'kom mujt me pa. Veç e kom ndi një përplasje të Ajselit, nuk e di a është përplas për zidi apo për toke. Se nuk kom mujt me pa. Nuk kom mujt me pa. Arsyeja është se është banjo, është WC-ja, do me thonë, te dera e hymjes, e prej sallonit. Konfiguracioni i banesës nuk ka nuk ju ka leju me pa. Jo, jo. E unë isha me djalë ulun në kauç. Që pamja në atë pjesë po ka qenë e pashme. Ku ishte, nuk në mund ta shihni. Nga ajo pjesë ku ju keni qenë, nuk keni mund Jo, s'kam, jo. E keni dëgju. Po. E përmendën e që po me djalë. Pasi me po me djalë. Në atë në interval kohor, gjithmonë në cilën do të orës 21. A ka pas naj sen tjetër që ke ba, ke hongër po, ka ke pi ujë, ke pi çaj, a mos? Po, ma herët kom, kom hongër pak do buk. E kom, do me thonë, kanë ora 8, në gjysë 8 që atëherë, e kom hongër pak do buk te shpia, e kom pi çaj, e kom normal sot çaj. Rreth orës gjysë 8, kur po thoni gjysë 8, mëngjesit apo në mbrëmjes? Pas Jo, mbrëmje, mbrëmje. Mbrëmje. Në, në 19.30. Po, po, rreth orës 19.30 kam hongër bukë dhe kom pi çaj. Kur ka ardhë Alia herën e dytë, a ka pas një sen tavolinë ku ka ardhë? Kujtohet? Po, u ko tepsia dhe u ko e, thika që ka që, që u ko ato mi tavolinë. Tavolinën, dhe me thonë, Ka kom qenë hongër buk, tepsia dhe thika e për bukë. po thika e bukës, Thika e bukës. e, Po. Po, mbi tavolinë në bukës ka qenë një tepsia dhe thika e bukës. në tavolin, tavolinën e sallonit. Nuk jam ko e ulun unë në tavolinën ku e, e, e sofrës bukës, po tavolinën e sallonit, se ka e ulsha në kauç, që aty e hangsha do buk, që aty u ko që e kom hongër bukën. Unë bukën e kom hongër në tavolinën e sallonit si shumë herë tjera. Tash, edhe, apo na përshkruan në shkurt qartë derën e hymjes, banes, sallonin, kuzhinën edhe pozicionin ku e kam të një. Unë si, Kur që e derën? unë qysh e ceka, E dera, fillo, prej derës banes. po qysh e ceka, tash ti ti vjen me konë që këtu është banesa, qëtu është dera e banesës, e de, po më falni, dera e, dera e banesës është këtu, këtu është një banjo. Unë e kum qëndru, Me shënu. Veç pak. Po, Distanca ka të jo, që të se s'me shënu. Unë po, po du me, me ndëgju për me mujtën me sakt me po unë isha ulun, Sa dera e kur e hymjes, larg të dera e sallonit, mos po, ja shihet as shihet. dera e sallonit, Hymjes të banes. po, Sikur që atë që po doket, me anë që po tonë, do të më kanë ka shkollë, që është s'ke vënë. Që është doket dera hymjes, deri te sallonit dhe kuzhina. është i hapun me korridor edhe me sallon. Si ti ishin korridor, korridori është Prej derës hyrjes, hyjet në korridor. E cila nuk ka ndarje fizike me sallonin, apo thoni kështu, nuk ka muri. Qashtu. Nuk ka edhe një derë ekstra për me hjenë. Po. Ku je konë të cilën cilë vend e konë sallon, kuzhinë, sa metra larg derës së mes? Sa metra janë 5 metra, nashta 5 metra, 6. Do me thonë, unë isha ulë me djalin pranë, unë e kisha djalin... Derës hyrës. Derës hyrës. Banes. Unë e kisha djalin në atë kohë 10 mujsh, e kisha në pranë ulun, pasi që ai seli shkoi e çeli derën. Rreth 5 metra, ku siç e përshkruva më lart, unë e kisha djalin tim 10 muajsh e kisha në brenda. Po. Ai seli shkoi e çeli derën. Po. Edhe në ato momente, si që ceka... Veç pak, të rësëm tash, pyetje të drejtë drejtë, apo, këtë është momenti. Kur ka hi Ajdini edhe Alia, banes, a janë nu në salon, a janë ardhë direkt në ty? Direkt mu. Direkt mu. Pa asnjë mënyrë për mu ulë. Kanë ardhë direkt në mua. Janë ardhë direkt mu. Po tu kanë ardhë direkt, apo në salon që të cili ka ardhë i parë direkt ty? Me pri ka pri e Ajdini e fill mas tina Alia. Ka, fillimisht ka pri Ajdini e fill pas ti Alia. Cili ka qenë veprimi i Ajdinit kur të ka afru afër? Veprimi? a- Veprimi u ko... Ka ra, a veç këni fol? Jo, s'kena folën, veprimi u ko direkt sulëm mua, unë veç e kom pas mundësin me pështetën djalin për kauçi, edhe mu kanë gjytë për mi. Por, e të vetme mundësi e kom pas me mbështet djalin për kauçi, dhe Mu kanë gjytë për mi, 2-3 hapa i kom qitë për para, edhe këta mu kanë gjytë mu për mi, so të që që me djalin me mu, i kom qitë 2-3 hapa për para dhe këta në njëherë më janë gjuajtur në mua. Janë gjuajtur në mua. Sa ka zgjatë kjo situatë? Sa sekonda, minuta? nuk e di, nuk muj me përshkru se gjithçka u ko për një me shumë e shpejt, edhe nuk e di, Nuk e di. 2-3 minuta, 5, nashta nuk e di. Shumë shpejt, 2, 2, 3 apo 5 minuta. A të kujtohet momente kur e ke marrë thikën? Unë jam ko i gërbaft në pozicion mbrojtje, ftyrën veç jam mundu me mbrojtën, në atë moment e kum pa në thikën nër kom të mia, e kum kapën thikën veç për mi tutën. Po e kum hongrët një goditje mas kreje, ajo goditje krejt ma ka jap shikimin veç bardh me po. Dhe për një herë, unë kam qenë i gërbat, kam qenë në pozicion mbrojtje dhe për një herë e kom pa poshtë e këmbë të mia për pa thikën. Dhe gjatë kësaj kohe unë e kom marrë një goditje, derisa e kom i gërbat, apo? Të ju koj gërbaft E kam marrë një goditje mbrapa koke. prapa koke. Kokës, po, mandej? Unë veç në atë moment nuk kum këshyrën, qëllimi jem u ko veç me daljen, se s'kum pas rrugë dalje tjetër, as për mas, se balkoni u ko im shelt. S'na shkua ti të balkoni, ne të analizojmë stikun në detalet. Vetëm të, me po kokës dhe qëllimi im i vetëm ka qenë të largohem nga aty. Ti tuti, për me ik. Se ju koj pështet, Qysh ti tuti? veç mi në tu, më fal. Po bën me mbrapa publiku nuk është ta e sheh, ky po bën me dorë para neve, po thot Ka mos kështu. Unë qysh jam koj gërbaft. Jam e kum kap thikën edhe masi që e kum hongër qatë goditje, Thikën e kom pas masi që e kum hongër qatë me i tut, bën me dorë se respektivisht bën me dorë se se e ka lëvizur thikën. Majtës, djathtës. Tam, që tash? Pozicioni është, sa metra pun larg kuzhine, respektivisht balkonit kuzhinës. Qatë ku ku është vu përleshja, prej që aty. Tri, Sa ka qenë larg një, Kuzhina, respektivisht 3 metra e gjysë 4. kuzhina? 3 metra, që ato 3 Ku metra. është zhvilluar ngjarja? Në balkoni, është e hapur, Jo. Balkoni. Jo, po, balkoni nuk është jo, balkoni është i rrethuar në xhama. Do me thonë edhe derja, A është i mbyllur balkoni? A ishte pyetja a është i mbyllur apo po, është e hapur. A është i hapur balkoni? Përgjigjja është jo, është i mshejt në rrethuar në xhama, jo. Është në i dritare. rrethuar me në në po. E do kthehemi jam tash te, te goditja që ke marrë mas koke. A të kujtohet goditja kur e ke marrë mas koke? Distancën prej asaj goditje deri te koha kur e ke pa Alin me gjak. Jo, nuk më kujtohet. Nuk më kujtohet, as nuk e kum vrejt që e kum rrok dikonin, as nuk u ko qëllimi jem me rrok dikonin, qëllimi jem u ko veç me instinktivisht me ikën pi shtëpisë, se u ko e vetmja rrugdalje për me dalën pi banesës. A e ke pa Alin me gjak? Me gjak thot fillimi i A keni pyetje tjera apo pa? Po, e nuk kam shumë, po se më ka kallëzuar çka s'do më përgjigj apo përgjigj së prokurori, po nuk ja bëj prapë. Edhe për kohë faktit që më ke thonë s'do më përgjigj, a keni pas problem rreth shtatzanisë të eksitit pastaj? Jo, s'kemi pas me bërë probleme. A shkurt me Aldinin, çfarë raporti ke pas? Me Edinën i kum pas raportet normale, shnosha edhe e kum respektuan si mikun tem, më fal, mik, Ai është miku juaj, miku, ka po, qenë miku juaj. po, edhe shumë raportet mira i kena pasën, sa herë që kena pas në herë në i farë takimi mes veti, kena bisedu shumë normal, deri në atë ditë. E do me tha, ty herë, se ti e pësun, dy tre herë tha që nuk e dasht me vrajnë. Mirë po, në të akuzë e ki që me dashje, As një mënyrë s'kom desht. Qysh thu të këta të edhe që shumë është, e ke privu Ajdinin për jetën. A ke dasht? Pa që kërë për të thonë me të kry, a ke pas qef me Ajdinin? Jo, zoti mos e boft, as njënin për tyne, ma përpara kisha pranu unë me dek se sa që ka dekën Alia. Çka keni me thonë Kisha pranu me dekon se sa Alia. Po edhe Ali, as Ajdini, as Alia. As njëni për tyne, as një njeri për dorës teme, zoti mos e boft. Çka kemi thonë Serbia tonë dhe mikët të Kosovës tonë? Po, valloj, me mujt me jau pagu me jetë, jau jap jetën teme, më falni. Veç muj m'ju kërku falje, më falni. Nëse doni mytë në më lemni edhe këta fëmijë se nuk, o kam, nuk jam mirë. Pik këti rosë nuk jam të mujt me përballu në këtë punë. Pasha dy evlatë, pasha një zot që e kam i kry, nuk jam letë të e përballu këtë çështje. Më falni. Nëse më lejohet mi u drejtuen Po. Po, mund të mund të shme të ka të dëmtuarit me kërku falje, është njerëzore. Po më falni. Më falni që ka ndodhur. A, nuk, dëgjo, është për dhënë mbrojtja, tash ju lejohet, keni të drejtë i parashtroni. E ta, kur e ke kuptu që lëndu Alia prej Think Kur, kur ro djali pi kauçit, edhe u nalën, u nalën sulmet. Edhe... Ro djali prej kauçit dhe u ndalën sulmet. Domethonë, kur u nalën sulmet, ro djali pi kauçit, edhe unë s'e kum vrejt njerë që e kum rrok, as të njonën prej tyne. Po kur e posha i dini që pe mon Alin, edhe po del me Alin prej shpis, unë nuk kum mujt me kuptu njerë çka u ka bo, çka u ka ndodhë. Mirë po tani me kalimin e kohës kur e pashën e gjakin to kur janë dalë këta, ton kohën jom sill në banesë veç e kum kap kryt kum thonë Zot i madh ishalla s'ka ndodhë diçka e keqe. Pasi që janë dalë këta jashtë, a ke mbet në banesë me Ajselin? A kum met me Ajselin, po kum met me Ajselin banesë. Edhe a ke bisedu me Ajselin, pse më pak? Kurgjë s'kum bisedu, veç e kum kap kryt jum sidhen, kuku për mu, kuku për mu, kuku për mu, masi që e kum po gjokin, edhe s'kum dit ma qa kum bo, veç kum dalën pi banese. Kur kanë arrestu policia, të kanë dëshmu stacion policisë. A të ka kontrollu naj mjek dhe a të ka fotografu. Jo. Asnjë mjek s'm ka kontrollu, asnjë mjek s'm ka fotografu, edhe pse e kum kërku. Ndonjë mjek? Dhe ke kërku me kontrollu? Përgjigja është thotë, nuk më ka kontrolluar. A keni kërku ju me kontrollu? Po. Edhe pse unë kam kërkuar. E keni paraqit këtë shqetësim gjykatë, kur keni dalë para gjyqtarit të procedurës paraprake? A keni njoftu për këtë rrethanë? Avokati mbrojtës, jo se avokatin tash që më përfaqëson nuk e kom Do të pas. thonë këtë rrethanë se keni paraqit gjykatë? Jo. Jo. Mirë. A ke pas... Nuk më ka kontrolluar, por këtë rrethanë unë nuk e kam paraqitur në gjykatë. A ke pas shenja thyesa trupit? Kur më është Kohën e arrestimit? Po. Pyetja është a ke pas shenja thyesa trupit? Pyetja, keni pas shenja në trup? Avokat, ju kisha lutë me u kthy në objektin e akuzës, sepse nuk është... A keni pasur shenja në trup? Përgjigja është po. Shenja të dhunës, tha avokatët? Jo, më dhe shenja ngjarjes në banesë jo është aty. A keni pasur shenja çka? Nga përleshja në banesë. Nga përleshja në banesë. Se, si, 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 A ke pas? Po. Po. E dan, vetë edhe një herë ma shpjegohet më mirë. Sa ka zgjat krejt që ja nxjerrjen e dytë? Sa ka zgjat që ja përleshja juaj deri sa e ke pshtet djalin për grevete që tha dhe që ke pa Alin të majtë Ajdinin. Përafërsisht, sa sekunda? Nuk, nuk e di, 2-3 minuta, shumë shpejt ka ndodhur gjithçka, nuk di sa, në orën nuk e kom kqyrë në ato momente. Po jo, përafërsisht po, se sa kështu se orën s'e kqyrë tash. Nuk e di. 2-3 minuta para saj kujtohet avokat. Po, gjatë qasaj kohë 2-3 minuta. A është krejt që situata që po thu ti këta i kom pasur? Po. Po. A është krejt kjo situata që po thoni që këta i kom pas për ty? Këta i kemi pas? Për mi. Për mi. Po. A është kjo edhe koha kur ti që na kërcove e ke ardhë thikën një Edhe kjo është koha ku unë e kom ardhë thikën, edhe kjo është momenti ku unë s'kum. Ja, po, kjo është edhe koha që e kam ardhë thikën. Faleminderit, avokat prokurori të një pyetje? Po. Ju thash se i keni pas raportet shumë të mira me Alin, e ke konsideru edhe si me pas babë tonin. A është e vërtet kjo? Po, po. Masi ke pas raportet qaq të mira me Alin, ma herët, pse nuk ke bisedu me Alin mas 3 ditë zhdukje? Pse s'ke pranu më bisedu me të? Ke pas parasysh se ti ke pas raportet me të shumë të mira dhe e ke konsideru si babë. A mundesh më na tregu? Muj me jau treguan se Alia hini, kur hini Alia, unë kesh gati të dalën prej shpisë. Nuk jam E do veç pak. për momentin kritik, dalim pak ma vonë, po jam ka pyetje janë 24 orë ose ma shumë, gjatë qësoj kohe për pyetje. Pse s'ke pranu mu bisedu me Ali? E do. Pyetja e prokurorës është, po do nëse keni pas raporte shumë të mira me Ali, i keni konsideru si babë, pse nuk keni pranu mu ulë me diskutu me ta, ku ke qenë ato tre ditë që ta nuk i po. Se e kum, po e kuptova, e kum sqarune me Ajselin, edhe Ajseli e ka... E kam sqaruar unë me Ajselin, dhe Ajseli qka? Ka thonë se une kom më marrë me familjen teme dhe s'kem nevojë me bo më të madhe këtë çështje. Dhe Ajseli më ka thonë se unë kom më marrë me familjen teme të punë dhe nuk kem nevojë me bo më të madhe. Po. Ajseli... Në rregull. A ka kërku Ajseli prej teje më bisedu me ta? Jo. Asnjëherë. Asnjëherë. A ka kërkuar Ajseli prej te me bisedu me ta? Nuk lejohet, derisa... Më fal. Po, a ka kërkuar Ajseli prej te që me bisedu jo me... Jo, me prind Ajseli. Po. Po, me... me... Prind Ajselit. A ka kërkuar, s'ka kërkuar Ajseli me bisedu te me prind Deri në ditën kritike jo. Deri në ditën kritike jo. E do, po dalim me njëherë të dita kritike, për mos me zgjatë shumë, se edhe avokati po në pyetje. Ju thatë se Ali janë ka ardhë banesë për jo. Po. Thatë që u ardhë dy herë. Po. A mundesh me na spjegu herën e parë kur erdhe Ali në banesë, çka ndodhi mes teje edhe Alis? Une jam ko qysh e ceka, te dera e kom pa përmes shpjunkit që është Alia. Ajseli o ko të e vnuën djalin gjumë. Siç thash më lart, unë kom qenë tek dera. Te dera, se niva trokitën të derës, se o ko zila e prish në atë vakt edhe... Tek dera pas e ndi, dëgjova kërsitën derë, po. Ta përmes shpjunkës e kom pa e ka sqaru këtë pjesë. Mirë, edhe... Mrena që ka ndodhur, mrena në dhomë, mes ti dhe Alis, mu që e pjesë po më intereson, se ka spjegu. Une, du me thonë të është... Ajselia ka qenë. Po, Ajseli u qu, Ajselia ka qenë derën, une ka hi Alia mrena, e ka përshëndet Ajselin, e mu e mu ka përshëndet, jo në ato mënyra që shë njohën Alin. Mu ka përshëndet shumë ashpër të dhe rreptë. Edhe tani une i thash Ali. Shumë ashpër, jo si tjera tjera. Veç pak edhe. Ju po thuni se të ka përshëndet shumë ashpër edhe rreptë. A ka pas ndonjë arsye më sillat Alia me ty në këtë mënyrë? Jo. Për derisa keni pas raporte shumë të mira sipas teje? Jo, nuk ka pasën. Nuk ka pas nevojë se e sqaru me... Kjo është ashpër pasi keni pas raporte shumë të mira mes teje. E sqaru me u ko situata prej Ajselit. Mos t'i shko në asnjë mënyrë e sqarume situata prej Ajselit, po. Ama Jo, ko... ka pas pas që Ajseli ka sqaru situatën, dhe po mos ta kishte sqaruar Ajseli, do të thoja po. Sepse une e kum diskutu me Ajselin në banesë. I kum thonë se jum ko keq që ato tri dit, edhe Ajseli ka thonë rregull unë e mirë na me familjen Edo, tem. ato që e thu një herë, mos e përsërit vazhdimisht, sepse ajo Okej. është fut në proces verbal dhe nuk kemi nevojë ta ngarkoj procesin. Po, prokurore? Le të shpjegoj momentin kur ardha Alia e ka përshëndet që ka ndodhur më sa ne. A ke pas diçka në dorë në ato momente? Kur gjë s'kum pas në dorë në ato momente. Konkretisht, a ke pas gotë edhe në dorë? Po, në atë moment nuk e kum pas gotën, Ali e ka ardhë mrena. A keni pas diçka në dorë, konkretisht a keni pasur gotë? Përgjigja është. Ali e ka i mrena, unë isha të u vesh, edhe të u bo gati për me dol. Edhe i thash, Ali thash, unë po heci, ju rrini edhe pini kaj kafe, knaqë me djallë edhe me qikë, si të ta kryni ju muhabetin, Ajseli pres me më me më thirë mua edhe vinë shpi. Unë po dal me pi kafe, ti rri me nipin dhe me qikën tote. Dhe si të ta kryni ju muhabetin, e si më tregon dhe unë kthehna në shtëpi. Po, Qa ndodhë në së Alia tha jo, s'ki ku me shku njerë rri që tu du me pos qarime për te. Mirë, une në ato momente kur u ul Alia, une kesh, Tha jo, ulu këtu dhe tu me pas sharime prej teje. po, une ku marrë një gotë me ujë, Unë e kom marrë një gotë me ujë, e ku mush një gotë me ujë, qa ke bo ne? e kum pi, e kum pi ujt, Alia ja nisi me mvetën. Ku je ko tek je ko, thash, Ali, thash, unë po heci, thash, prej banese. T'lutna, thash, jem Ku je ko qa ke bo? Po, t'lutna, unë, ju thash. Ali të lutëm, çka? pres mirë kuptim se më duket edhe keni sqaru këtë tim. Pse po bani presion me ardhën apet e shtëpia? Ka keni sqaruar këtë temë dhe pse po bani presion me ardhë apet të shtëpi? Unë më shme tregu që bada në ato momente edhe. Më fal? A më shme tregu që bada në ato A momente? prokurori ju kisha lutë me i bo pyetje në mënyrë të thërë, sepse gjithë kohën po parashtroni një pyetje në mënyrë drejt për drejt me A, për unë ja bona pyetje të tërthërta fillim, po disa momente që nuk i ka prik, S'po du me nuk ka mënyrë tjetër mi sqaru gjyqtare. Po, s'po du me interferu, po sinqerisht pyetjet janë të ju në mënyrë të drejt për drejt. Ose s'po të më në të më Po, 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 avokat se e, s'dosha me pengu është qëllimi me zbor të vërtetën, edhe për atë, po, pyetja është krejt e drejt për drejt me s'mund të hapur. Po, prokurori pyetjen, Ju tha që keni pas një gotë. Çka ka ndodhur me atë gotë? A më mja bo pyetjet, a e ka kthy dikush atë gotë konkretisht? Dhe pse ta s'ke me po se Po, Se keni pas një gotë, çka ndodhi me atë gotë, a e ka kthy Ali, unë jam ko të, unë jam kohën të, e, f- do me thonë E e ke kish, pas gotën dorë. Po. Ajo gotë, po të pyet prokurori, a u thy, nëse u thy, kush e ka thy? Shkurt. aja dorë, aja gotë më ka ro pi, pi dore, pasi që më ka sulmu Alia mu. Ajo gotë më ka ro prej dore pasi që më ka sulmuar Alia. A e ke gjujt atë gotë atë rapi dore edhe? O, kur më ka kap Alia për fyt, unë e kum gjujtë, Para se më të kap Alia. Jo. A e keni gjujt atë gotë apo të ka ro prej dores? më ka ro pi dore. Ju tha që Alia atë ka godit. Po, Atë ka godit i pari Alia atë janë. Alia më ka godit i pari. As më ka shku mendja. Mas asaj goditje, mas këtë po thuaj. Po, Alia më ka godit i pari. Nuk më ka shku mendja me goditun e Alin, se Alia para se mu ardhën puna që më ka ka për fytë, më ka goditën, ja nisi mu sillën shumë ashpër. Tash Ali, t'lutëm thosh. Jo, mu po më intereson që ka, që ka ndodhë të goditja e ty, ti po Po. thua Alia më goditi. ti Alia më çka bone? goditi. I durova se e kam, res, e kam respektu si babën tem. E durova, I durova sepse goditjet e tina. Pasi e kom respektuar si baba vetë. E durova. Po. Deri sa mo nuk u nalke. Edhe në atë moment unë veç njeri e kum shty prej me, atu ka qëllu tavolina, ka ra mi tavolinë dhe më ka ngre mue për xhemperi për mi tavolinën arë. Prej me edhe ai ka ra në në Veç kum desht me largu. po po në rregull ka ra në- ka rënë në tavolinë. Mbi tavolinë ka ra a, në një pjesë tavolinës në e këtë Nuk, tash mi tavolinë edhe nuk e di saktësisht, ama e di që mi tavolinë, do më thonë, qëto ka tavolinë E kum shty njerë veç për vetet për me nalën goditjet e tina, edhe ai ka rënë kur mbi tavolinë më ka kap mu për xhemperi dhe më ka ngre ka. Unë ka ngre me veti. Po. edhe unë jam romi to. Po. Ju thatë se Alia u kthy për dyzën herë në banesë, a është e vërtet? Është e vërtet, po. Pse u kthy për dytën herë në banesë, a e din? Ka sollë, po së më rëfytën. Edhe çka je kanë të bënë ato momente? A ke pas diçka në dorë? Kur që s'kum pas në dorë. A pe dim pse u kthy për dytën herë Alia në banesë? Po. Po ma mërmenja se po dihet, me mësulmu. Se dhe ka cek të dolën për shpisë. Po, thot, është e di, është kthy me mësulmu se këtë e ka cik edhe duke dalë prej shtëpisë sine. Për këtë aspekt edhe unë e kum kërkuaj se ma mu se hap derën. Edhe Po ti për këtë thrasën policin. Aspekt unë kam kërku nga Ajseli që mos ta hap derën dhe çka përmendë Mi thirr policin. Dhe me thirr policin. Po, nuk më me fajsu Ajselin, se Ajseli u kon, u kon, u kon e, e traumatizuar në ato momente, plus u kon shtatzon, plus jam tutën unë që pe hup fëmijën në ato momente, ju mundu me marrë me të mirë Ajselin, Jam friku se më me hup fëmijën dhe unë me mundu me marrë me të mirë Ajselin. Po, prokurorë për një Ju thatë që ndërkohë e keni marrë një thikë në dorë. A e thatë këto? E kundërshtoj. e përshkruva. Vetëm pak. Veç pak mos u përgjigj. Ë, ju thatë avokati Skender Musa deklaron se kundërshtoi pyetjen. Pyetja të thotë të sqarohet ma mirë, çfarë pozicioni bën Pasi që ë, pyetja duhet të parashtrohet në mënyrë më të mirë, në mënyrë të tërthortë, duke informuar se çfarë ka deklaruar, në çfarë mënyrë të pozicioni ka tërthortë, qenë. duke e, duke Ja sqaruar faktin. Ja Ja sqaruar faktin. ja sqaruar faktin. Dhe këtë mënyrë qysh si u parashtu pyetja ndonjë e dhënë me kthim të akuzuarit, Mënyrën se si është parashtruar pyetja, mund me dhënë edhe në lajthim Të akuzuarit. të akuzuarin për me pranu një fakt që s'ka ndodhur. për me pranu një fakt që ka ndodhur. Mos u përgjigje don, trupi gjykues vendosin lidhur me kundërshtimin. Çdo pyetja është ë, ju tha që ndërkohë keni marrë një thikë në dorë, a është kështu? Pyetja është prej Provo kundërshtimin mbrojtësit për nga prokuroria e shtetit që të riformulojë pyetjen. E ka shpjegu gjatë prokurore çështjen e ditës. E di që e ka shpjegu lartë, për Po, ata jam vetëm bona e formuloj. edhe pyetje, për ata jam bona edhe pyetje gjyqtare, kë krejt i dim që është i pandehur, e kom disve. E don, Mu më intereson. Në momentin që ndali, unë ndalën të Me ndëgju edhe publiku momentin kur e ka pas thikën në dorë, edhe pse e dim që është i pandehur. Prokurore, nuk ka të bëj me faktin na nuk jemi ka dojë me mshif asnjë fakt, këtu as pak, edhe për publikun, sa Nuk sa është e thashë, po tani hapur, më mshif. po ajo që ë, është deklaru më lart, tring shko pjesën më lart ku ka deklaru në kohën si e ka sqaruar çështjen e thikës. Vetëm kërkum nga ju që të jeni më racional në pyetje. Atëherë. Vetëm pak. Edhe pak. Thot, unë kam qenë i gërbaft, kam qenë në pozicion mbrojtje dhe për një herë kam parë poshtë e këmbët e mia thikën. Gjatë kësaj kohe sa isha i gërbaft e kom marrë një goditje prapa kokës. Qëllimi im ka qenë vetëm të largohem nga aty, ti tuti që ata të ikin dhe thikën e kom pas për me i tut, bën me dorë se si e ka lëviz thikën, duke shpjegu se thikën e ka lëvizur majtas djathtas. Do të thotë ky e ka sqaruar që thikën e ka marrë në dorë edhe qysh e ka lëviz djathtas majtas thikën. Tani, cila është pyetja juaj prokurore? Pyetja ime është momentin kur u hi Alia edhe ai dele, a ka pas thikën në dorë edhe ai ka sulmu me njëherë. E kundërshtuar. Po, unë e di që Momentin kjo... që ka hi Alia dhe po, Ajdini, a keni pas thikë në dorë dhe a i keni sulmuar me njëherë? Prokurore, E di që është pyetje drejt për drejt, për ata Po, bona jo, jo. pyetje për më ndërlidh te këto pyetje. Prokurore, është... E kundërshtoj, e Po, po, ë, ta ndëgjojmë kundërshtimin e avokatit, mos u përgjigjni. Përveç që është pyetje e drejt për drejt. Jo, sa ja lexum, fal avokat, vetë sa ja lexum. Thot kur jam gërbot, që kjo e përjashton automatikisht, po nuk du me bu avokatin e askujt, ë, veç Po, është ja veç, ka të bëjë me racionalizim të kokës. Kjo pa dyshim që është pyetje drejt për drejt. Përveç që pyetja është e drejt për drejt, Është edhe e palejushme edhe në aspektin ligjor, sepse po parashtrohet a kur kam hy a ke shku me i sulmu. Zakonisht, edhe e ka sqaru Edoni. E ka sqaru Edoni pak ma nalë që kam nuk e nërë, nuk e nërë sa nërë, sa van, po e nërë direkt dhe më kanë sulmu mu. E ngullë e dhunin në dhone. Avokat. Sa është? E pra, e ndodhe Edonin, po as në prokurori, as në gjykatë sot nuk ka thonë që dhe Edoni nuk ka thonë as në prokurori, as në gjykatë sot, Që gjatë shku me deklarimit sulmu tij që Edonin. ka shku ky me i sulmu Po ata ata, e kanë sulmu, dhe në Por këtë fazë ata- procedurës, e kanë sulmuar. prokuroria dhe palët e dëmtuara kanë drejt veç pyetje të thotë. Prandaj kërkoj nga gjykata që të refuzohet Nuk ka pyetja, shkuar t'i sulmoj, por ata e kanë sulmuar më parë. të refuzohet pyetja, Kërkoj nga gjykata që pyetja të të refuzohet sepse të kundërtën shkelën drejtat të të akuzuarit për paraqitur mbrojtjen e tij efektive. Po, mbrojtjen e po. Nëse përgjigjet të trupi gjykues, pas qëllimit. Pyetja është, në momentin që ka hyrë Alia dhe Alina, e keni pas thikën në dorë dhe e keni sulmu me një herë për anëtarët e trupit gjykues. Është kjo lexim? Trupi gjykues pas këshillimit merr aktvendim, aprovohet kundërshtimi i mbrojtjes, kërkohet nga prokuroria që të bëjë pyetje në mënyrë të ndërthurë, ta formulojë pyetjen prokurore. Sepse ke E do. është në kundërshtim edhe me dispozitivin siç është përshkruar ngjarja. Po ju se e sqarut, që ka deklaru ma herët të mund të lidha me ato, ajo është kompetencë ju bja, më neve ndali pyetjen. Ju thatë se nuk e keni drejtë se e ke godit Ali. Jo. A është e vërtet kjo? Jo. A është e mundur me godit një njeri ma shumë se një herë edhe mos e drejtë? Unë Pas teje, çka menon ti? nuk kam pas mundësi me vrejt, se as nuk më dosht, në një, në dy, u konë esenca dhe qëllimi jam veç mi tutën për me dolën prej banesës teme, në tre, jëm koj goditën edhe veç bardh kum po. Nuk kam mundur të vrej sepse nuk kam dashur me godit. Kam dash veç, po e dyta kam dash me dal prej banesës. Kum dol, kum dash me dol banesë, po tas janë olë të më sulmu mue. As nuk e kum vrejtën që e kum rruk nëj njonin prej tyne. Janë dalur duke më sulmuar mua. Nuk e kum vrejt as të Dhe njonin. nuk e kam vrejtur që unë e kam e vetë e Se donin. je kon keq e don si që Jo, jo, ajo pse u kon keq e dosh me vetë banesë. Tash e kemi këtu jemi për vrasje. Kum kone për mi Alin, Ali është shkurt ke përfunimi edhe dajke ende me vazhduan me sulmin e vetë. Vaj në shpreh për organit gjenital më ka kap edhe më ka shtrydh fort. Unë që ato kum bërtitën. Vetëm pak donin, Po kam thënë të shtuar. po, po ju dëgjojmë, vetëm i pashta në mënyrë të thërë, no. Po, e doni kur për para se më zhdu. Jo, jo, veç pyetje. Pyetje. Po, pyetje që që me donë. Pyetje. E vetë e Se je donin. kon keq e don si që Jo, jo, ajo pse u kon keq e dosh me vetë banesë. Tash e kemi këtu jemi për vrasje. Po pse jeni kon keq mes veti çka keni ndodh, o dosh me vetë aty, jo publikisht më, kjo më të kallzu pse u kon keq. Ajde pyetje që kanë të bëjnë me objektin e akuzës, se je kon dëshmitore okulare, keni dhënë dëshmi në gjykat, cila është pyetja juaj lidhur me ngjarjen kritike. Ju keni qenë dëshmitare okulare në të dy ngjarjet që kanë ndodhur edhe herën e parë kur ka veç baba e tani ndjeri e edhe kur ka fillimisht Ajdini, ma vonë edhe baba yt. Në kuadër të asaj se si ka rrjedhë ngjarja, po pres pyetje prej juve. Po, jo, për ato nuk kam pyetje, krejt kam bërë. Nuk ki pyetje sa i përket ngjarjes kritike. Atëherë keni pyetje për Non stop Ajseli edhe më ka thonë, po kam presion të shkojnë atë familja jeme. Edhe thash, mos e po ka presion, mas mirë të kjo mundet me zgjedhën këtë çështje se fund ditës e ko bab. Jum kon depresion, jum kon mërzitshëm shumë, edhe kum pas nevojë me shkuan me fol me një shok. Jum kone për mi Alin, Ali është shkurt ke përfunimi edhe dajke ende me vazhduan me sulmin e vet. Vaj në shpreh për organit gjenital më ka kap edhe më ka shtrydh fort. Unë që ato kum bërtitën. Vetëm pak. Lëshom, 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 s'm ka lëshuen, se unë pas që jum kom ito, nuk kom bo kur gjo pa i, këtu më bon steril. Dhe unë u detyrova tani dy, tri boksa më jam shuen, Ajseli tani bërtiti lëshona, diçka bërtit ke anena, lëshoj e bobën tem, po Alia më ka lëshu mue në ato momente se edhe unë ja ktheva me kundër Dhe kur e goditje. godita unë Alin, E, masi që u u çu edhe Ali, masi që u ngrit edhe Ali, Po. çka ka bo? A të ka sulmu prapë? Po, prapë më ka sulmu Alia, edhe ato edhe njerë më ka sulmu prapë Alia. Deri sa Ajseli tani hini nërmjet, edhe ma lëshoj djalin dorë. Do me thonë veç e kum mbrojt vetën, jëm koj gërbaft. Edhe atë moment unë kur e kum hangër goditjen, jëm veç jëm shkuan të thika për me marrë për mi tut. Jo, unë veç muj me thonë që në atë moment nuk kum ditën mo që kum bo. Esenca e qëllimit tem u ko veç me ik pi shtëpisë. Kur gjë më shumë. Unë veç edhe njerë muj mi kërku folje familjes, keqardhje edhe sholla Zotit. cilës familje? Ajdinit, Ajselit edhe akterit. Kërkoj falje që ka ndodhur kjo fatkeqësi. Kur s'kom dashtën me ndodhën, s'kam qa me thonë ma shumë veç, doshe s'kom pas, qëllim s'kom pas, në asnjë mënyrë me lëndu dikonin, veç kërkoj falje për këtë taksirot.